Të nderuar miq të dashur vëllezër dhe motra, më kishin jakuemi së bashku në takimin tonë përditshëm mesazhi i Ungjillit të ditës. Jemi në datën 23 të dhjetor dhe kisha në ortodokse në afrond lexojmë nga Ungjilli sipas Markut, kapitulli 10, vargu 17 deri në vargun 28. Ne do përqendrohemi vetëm në vargun 25 ku na thuhet më kollaj është të shkoj Kamila në vrimën e gjilpërës se i pasurit të hyjë në mbretërinë e perëndisë. Zoti Krisht po fliste në mënyrë alegorike, pra ai thot më kollaj të shkoj Gamilia ose Kamila, ka dy kuptime. E para, Gamilia është një kafsh e madhe shkretirës, ose Kamila është një litar i trash që e përdori në anijet për ankorim. Pra, sa e pa mundur të ysh Gamilia në vrimën e gjilpërës, dhe vrimëra e gjilpërës quaj porta e vogël në qytetit të rrethuar, që mund shkonte njeriu duke u përulur, dhe Kamilia e kishe të pa mundur, po ashtu edhe Kamila ty në vrimën e gjilpërës është e pa mundur. Ka që pa mundur, thot Krishti, është që ty dhe i pasurin në mbretërinë e perëndisë. Pse? Krishti është kundër pasurisë, mos ai është një komunist që thot që ti marrim pasurinë të pasurve të ndem të varfër, jo. Në dhjetën e vjetër, po, biri dhe fjala e perëndisë i bekoi patriarkët e popullit Izraelit. Në mënyrë të veçantë, Abrami, që quhet dhe ati i besimtarve, ai ishte shumë i pasur, por Abrami, përveç se ishte i pasur, ishte shumë i përdulyshëm. Ai kur nuk hante drek pa pritur një njeri nga rruga. Prandaj edhe Perëndia e provokoi Abrahamin, e la 3 ditë pa njerëz, ai 3 ditë nuk hëngri, derisa Perëndia i shfaqet në formën e tre angjëve, pra ai mikpret Perëndin, sepse ishte i përdulyshëm. Kështu që Zoti nuk është kundër pasurisë, por juden kishin një mendim të gabuar për pasurinë. Ata mendonin se ai që është i pasur, ai ka një privilegj nga Zoti, është i bekuar nga Zoti, kurse të varfrit ishin përjashtuar nga ky bekim. Krishti kërkon të thotë krejt ndryshe. Pasuria vërtet nuk është ajo materiale, por pasuria vërtet e shpirtërore që fitohet duke bërë mirë, duke përdollyer, duke thënë të lumur janë ata që përdollejnë sepse do të përdollejnë. I pasuri nuk është pronari i pasurisë, i pasuri është një menaxher, sepse asgjë nuk kemi sjell, asgjë nuk do marrim në këtë jetë, nga kjo jetë. Por duhet dim edhe këtë që i Zotit është qiell dhe dheu dhe gjithçka është në të. Kështu që i pasur, si thash, është një menaxher dhe ai duhet mirë menaxhoj pasurinë e tij që ka, të trashëguar ose të fituar. Ai duhet ta përdorë këtë për lavdit Perëndisë në shërbim të njeriu në nevojë. Prandaj, ti je i pasur, ke përgjegjësi. Por Krishti është kundër asaj pasurie që menaxhohet keq ose bëhet qëllim në vetvete. Ai na thon në një vend tjetër të Ungjillit që nuk mundi shërbesh dy zotrive, nuk mundi shërbesh edhe Zotit dhe Mamonajt, pra demonit para. Shikoni që pasuria mund të kthehet edhe në një demon që kontrollon energjitë shpirtërore, trupore dhe shkatron marrëdhëniet shoqërore. Prandaj Krishti është kundër atyre të pasurve që e mbajnë pasurinë për vete dhe nuk mirë menaxhojnë atë, duke u ndarë njerëzve në nevojë. Apostull Pavli trajton po këtë lakmin për pasuri dhe të jetë pasuria qëllim në vetvete në letrën drejtuar Timotheut, ku na thot: po ata që dëshirojnë të pasurohen bien në tundim, në lak dhe në shumë pasione të paarsyeshme dhe dëshme që i plandosin njerëzit në humbje dhe rënim. Sepse lakmia përpara është rënja e gjithë qijave, dhe duke lakmuar atë fort, disa u larguan nga besimi dhe e teshpojnë veten e tyre në shumë dhimbje. Kështu pra, të dashur më Krishtin, mos i shikoni me lakmi të pasurit. Përkundrazi, do dini se të pasurit ka një përgjegjësi shumë madhe, sepse siç tham, janë menaxher dhe një ditë u paraqiten para Zotit si e përdorin pasurinë e tyre. Prandaj, në qoftë se nuk jeni në gjendje të pasur, falenderoni Perëndin, jeni një gjendje shumë më të mirë, sepse ati që ju dha shumë dhe shumë do t'i kërkohet. Kurse i pasuri, siç thash, ka një përgjegjësi shumë madhe, madje në qoftë se ai do ta ketë pasurinë qëllim në vetvete, e ka të pamundur për të hyrë në mbretërinë e Perëndisë. Këtu mendoj ta mbyllim dhe takimin tonë për të ardhshëm, për të takuar në takimin e ardhshëm. Deri atëherë, miropafshim.